Skënderbeu të Uta gjithmonë i ka hapur punë Skënderbeu, ka qenë si maci e zezë, edhe kur kam qenë me Skënderbeun, kemi na ka ardhur, na ka marrë 2-3 barazim, na ka mundur brenda. Po thuaj se vetëm ja skuadër e kampionatit që Skënderbeu është vërtet që i ka marrë pikë. Nuk e di pse. Në kohët e harta. Po mund të them që në pjesën e parë mund të ishte shumë e lehtë kjo ndeshje për ne. Po ta mbyllim që pjesën e parë kanë pasur një rast për 2-0, pas atij rast pastaj u bë penalltia. Mund të kishim akoma më të lehtë këtë fitore, po gjithsesi e rëndësishme është që kemi besim ke njëri tjetri, edhe kjo fitore na ngre shumë si moralisht, edhe në tabelë kuptohet se gjitha ekipet janë aty. Shpresojmë tani nesër në radhë është lehtë tani që të rivalizosh me Skënderbeun dhe Partizanin? Është lehtë. Tani në 8 nesër kemi marrë 6 fitore dhe 2 barazime. Besoj se tani do fillohet flitet i çik për të Utën se ishte harruaj çik. Javë e ardhshme ka një përbalje kokë më kokë, ta themi kështu, një përbalje të bukur dhe të vërtet kampionatit, Partizanit e Uta, në Durës. Po, është e vërtet. Ne, edhe nga presidenca, kërkojnë që këtë ndeshje ta fitojmë se zbënë. Por, ne rëndësishme është që ne mos të mundemi në asë një ndeshje. Marë një pik apo tre pik, rëndësishme është që ne mos të mësojmë me humbjen. Pasaj kuptoj që në fushën tonë, mi është i marrësht 3 pikët. Besoj edhe këtë ndeshe, stadiumit do jetë imbushur plot, se edhe tifozët kanë fillur të kenë besim ke ekipi. Shpresojmë të kemi rezultat pozitiv me marrën 3 pikëve, po rëndësishme është mos humbim.